Kusha e qika? Alex, sa ëndra kem syrtar? Sa ëndra kem syrtar? Sa ëndra kem syrtar? Nuk shu si shtrëngim zi. Sa të drejte, nuk pa gjenjeshtra. Mu se pi shumë atë vejtë. Po ndo shka një ëndrë kam e qupo. Bese ëndrat e mija tjeti si kam të cuë. Qysh, si ke besu? I kam pjot, thash, a i ke pëtsu? Muna be zotin, po përsej, ëndrat e mija tjetë si kam pëtsu. Në disi, atë më dhimë shumë. S'ke ëndra parë, të tani? Tonë natën si e më vërë. Nuk e ëndra... ëndrat e mija, që i kam pas, i kam pëtsu. Si ka vërë? Nuk e në ëndra, tani se që du me bëj videoklipa, du me bëj një gjanë. No, no. Aktualisht nuk e asë ëndër. ëndrat e mija i kam pëtsu një. Po ti magi? Kam familje. Kam çdo gjë që kam dashur njëtë, kam biznesin tim, kam këtë mia të. Cilat janë ato? Nuk është atë më. Të mia janë. Po mia atë. Nuk e ka zonë se të realizohen. Mire ki, ma mirë mos më folë, se tani mos më bo. Kanë më bon. Albion, po ti? Me kur? S'kam koment, pup, vazhdo me ti. Nuk e koment. O Juvi, po ti? No, no, ha. Cilat janë ëndrat që kene në sërtar? Që kam në sërtar? Ëndrat? Dishka që ki qef me bon. Janë ëndra në sektar që si ke petru të koma. A është që ditë, që të mos një ëndrë do të keni që gjithë. Na kena plot ëndra, po. Kena plot, po. Po pra po një nga ato, pa. Ma tesa, familja, fmitë. Me bon një ken. A se janë ëndra në sërtar të t'keshi familje? Po dhe një familje të lumëtur. A së është ëndrë gja? Po. Po. Me bon një ken të vagën. Ken. U dhe në vagën. Në çudi, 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 më që di erë ma Aleksin. Nuk është më të qëtë me Aleksin, po qëtë me Aleksin. Pëtë jepë të ma që di ma Aleksin, të përshë kam qëtë të më djekit. O Pupe, se që di me më mëre? Që s'pas ka ëndra ma, që të janë realizu të gjitha. Me kam realizu mërë djallë. Po një ëndrë do të akesh pa tjetër? Smit i kam. O ty zoti ti rujtë më. Pritë për të janë ëndrat e njërët njëtë. Po mi me jam bregu, po aktualisht duhet të akesh një ëndrë. Po themi shpia kam. Biznes e kam, lek kam. Po, po mire ka, po kjo sa që i duhet. Qa duhet, më të e nëndrat e njëri. Jam i sukses shumë biznesin tim. Të tje për shemë, ti, për ti, me dalë televizion, e atë në zërja. Po, Liridona, ki ti në e ndër, ka zë e pukës. Qa në ndër, ku ti të më ndër? Liridona, po ti? Tu je kom ndër me Vito Albiona. Në pos një familje të shnu. E kam ndër me Vito Albiona, po, ha. Në shku një në Ameri. Më bu valtore. Shumë, shumë. E shala dam zoti. Nuk bëve valtare? E kam ndër më bu pilat, am kolin. Zotë ndër, kja ndra me letë, me zemi, bëjmë për dy ditë. Kadal, kadal. Ndër hajë mos më bu pilot, a më në më realizuat këto, vështë në i kosh. Je shumë vonë, dhe. Atë së të gartë. Vonë, ta shumë. Alex, pëse është vonë, ajo? Lëllë në rrëshë patë se është i rapë. A i zëtë një vjeqë? Jam pilotë. A, 21? Po pra, nuk është herë për mu bo pilote. Do në shkruhë, do në kohë. 22, po kush më rrësë musë, unë përgjë mu bo pilote. Se rrëzishtë të ke pupa? Shonë po. Pilote? I bjerë këtë më fëntanë më bërë pilote, i bjerë këtë 20 vjeqë. Po i 20 vjeqë. Po jo më burë se pilot duhet shumë kohë për të bë, që i të thënë? Po vjetë pak, a i do 5 vjeqë. Po 20 vjeqë. Sa? 20 vjeqë. Ate kjo të pakin 15 vjeqë i ka për të. Po, po, ka po. A po talë është ti do humbi gjithë jetën ajo tu bë pilote? Ona 2-3 shaj janë. Ondra i realizohet. Ka 20 vjeqë bëni unë të me dashë. A nuk është puna Thash, 40 vjetë në fond ditën e partë të timit. Ma, në mirë, se po në gjitëm, gërshdojtë. Ajkore, po bajtë, ure me më gjithë bëjmë shajtë. Lidhë në ripët e sigurimit. Ti thuj, po, ëndra jo të njëtë që të bosh një modele sukseshme në përbotë, që dhe ishte gjajnë ma fantastike. Modele, stiliste... A nuk mund është tja lekë për shumë me ndimu magin më bo modele atje? E një mëjme me hape më sytë. Serozisht? Pashe zotin, po. Unë besoj se i ka gjithë për masa trupore. Se kam thonë, kisme, sepse di ka një njëri po fletë për se këta është një vend i konfuzume dhe fletë kotë nga herë edhe kotë në kotë edhe delë pas të mrapë mashtruz. Nuk e di, kur darim, po e ke zotë kisme, që di. Se premtimet janë shumë, shumë. Kër ja jep t'i futë edhe pas të e. Nge njesh dhe me vete. Po ti në që se ke shëqnit i mund është me influencuar. Po mërë po, kam shëqnit pa fund. Kam bile kryesort menager të tyre, i kam shok. Po, vitin e kalunë, jam konë në të nëllë, për më shku në Miss Universe, Kosovë. Okej, po mjesë... E, atë të qëj dyre, atë të qëj qëma, me sa më një telefonat. O, Magi, asë ke qënë kur në dërmënd me shku për shënë të shizën top? Shizën... Kumë po, dhe loj, po se di. E, kumë lënë hajtë. E, pëse se di?
Ke marr pjesë, ke marr pjesë në misti? Ti te duhet patjetër Magi.